Dashurves, faleminderit që po vazhdoni të shoqëroheni me një sinjë grat. E faleminderit butikut Fortesa që për kujdeset për veshën time në një sinjë grat, edhe që po më bën me undire hat në fustanat edhe veshët e tyre të mrekullueshme. Faleminderit Glam Corner për floktë dhe për grimin. Faleminderit Elbar Pepsi dhe Hohe. Të ndryshe unë po fluskohem pak me Pepsi se unë guta derisa për tjela Lorin dhe u desh të kthehem sërish në studio. Do të vazhdojmë me rubrikën tonë që kemi çdo të premte. Ju e dini që bashkëdhëtarët i kemi shumë për qefi. Atë shumë sa që ne dalim edhe t'ju presim në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari dhe Visari munduhet që t'ju bëj kështu ato minutat e para në Prishtinë, në Kosovë, sa më të ëmbël. Kështu që t'shuajmë rubrikën Mirë se vini bashkëdhëtar. A kem rri? Qingosha për tëmë. Ha? Qingosha për tëmë. Tu ka vëndu aeroplani? Pu. Ani, hajtë se për të presë. Ani, ani. Hajtë, shimë, ta. Kjo. A i gjeta alo? Ja, kush ka ardhë? Kush ka një të prit më orë me të bërë? Motrën me dy nipat, vish me sabjen që atje poshtë të mëndu që më ga dalë atje. Okay, prej Düsseldorfe të ema? Po prej në... Prej New Yorkit, Düsseldorfe, tretën... Ko ke lodhë, ko ke pa gjumë, sigurisht. A di qka? A pushu veç, a mujtë me pushu? Pres me... Ja. A ke menaj të jetë? Më dhe në ma i të kam këtë sa ke menaj? Sa ke menaj? 3 javë ditë. 3 javë ditë. Okej, që sot se konë në Kosovë? Që 5 vjetë. Që 5 vjetë se konë, kështu që sigurisht ka morë mollë shumë i po dhe familjen, sot? Ma, 1 sekundë që më ka du me upë. 1 sekundë që më ka du me upë, okej, vazhdo, kalofë sa më mirë, po të epi një hohi, se karanë s'ke hongë. O, fam dirës. Do se meri pak ma shumë, sot dush. E, pi marë për... Për me kohë, meri dhe për familje. Pi marë 4 vjetë, jo. Për 4 vjetë. Kalofë sa më mirë. Mës harë, flijat në sotë që hongër, mës shkë, se që 5 vjetë s'ke ka kohë. Hajde, tëmë. Jom për këthejmë për Francë. A po shkën, po këthejmë shape. A nejtë, së ke nejtë. Unë e kom së ke në me nejtë, po së ke nejtë. Kom nejtë në ndetë. Në ndetë. Shkallove? Mirë shumë. Në cëmë vanja tënë? Këtu jam prezen. Këtu jam prezen, okej. Kështu jetë në Francë. Francë cëmë vanja tje? Jam kufi me Bazel, qytetën e San Luis. Francë është punë të mirë, bëmë gjusë sava, komu të vë, atë që Që 20 vite. Që 20 vite. E vjen shpesh Kosova jo? Për çdo vit po, minimum një herë, dy herë. Ti më shfrytëzu kësa herë, a hongë flija, pite... Bëllë, ma shumë të jeti kemi shku pak, në kësa mil. Kësa mil e shfrytëzu të datë, ja? Edhe atje pak Shqipëri. Një djega ju? Jemi rëzit mirë. Jemi rëzit mirë. A u qeshë të herët për në zonë qodrën, a pusheshët mirë? Jo u qeshë mi herët, si më stash frytëzon ditë. S'ki pëse shkon dheri atje? Sigurisht, ke kalu momentet mira dhe me familje, me shëqnik. Mirë shumë, mirë shumë. Që ke bo mas shumë dhe? Por, veç pushtinë. Nën dit nuk janë edhe atë shumë. S'ke mujt me shumë? Familje, pushen pak në kësa mirë. Mirë, mirë shumë. Kishë marrë molle fërë, sigurisht? Mirë shumë, po valla. Sash, në qaj kjerë o planin, edhe të sa minutë? Në më dhejtë të gjithë. Në më dhejtë të gjithë. A për i bjen këdrëtarja? Jes, për i bjen. A ki qenë këdrëtarja? Jo. A se ki problem. Si kom problem për më një. Të ka bu një. Mere një, ka të shkojsh, sigurisht e majmaj kafe të. Mere një hohi. Jënë te për të shishme, jënë prodhën vendur. Mere edhe një, mere. Edhe një, a të bëjmë marrë dy këtë të tjera. Tani thupë se si kom marrë dy. A jemi fëmija, sa fëmija? Jo, i kam atje. A jënë atje, Falemderit shumë. Kalofshit mirë rruga morë, ndohë nuk. A ke marrë, kur ke marrë thjerë në asë me asë? Nuk e di. Nuk e planifikua? Ja, nuk kom planë. Vesh rruga morë e kalofshit mirë. Shimi për të mirë. Tënë këtëmë.
Hajde, ku me thaj tjetëri? Hajde dhe ti, hajde. Hajde dhe ti, bukurës. Shki jam një zamër? Endri. Endri, ti? Joni. Joni, a e një vlozën? Hajde dhe ti, ku përshkon? E që mëre, a e kjo ato vlo? Tretë e një vlozën, a? Jo, kjo kam bjo e talë. Okej, që shki jam? Lindi. Lindi, kush është një pjeskës? Ti je një pjeskës, a? Po. Që a kjo jeskën? Aqë. Aqë e kjo. A kjo më bëllë dhe ti si aj? Si. Si di, okej. A mëra që shki kene? Une? Lindi. Lindi. Indri. Joni. Joni. Për cëtë vanjë një zamër? A jeni për një kujtë jashtë, apo jetë në kjo? Ku në cënë vanjë jetë? Në Gjermani. Tëra tjetë në Gjermani, a? Dhe sot keni orë, e të qëtash, apo kur keni orë? Qëtash. Qëtash ke orë, ty po bëjsh Allah, po knashe njerën. Sot keni me nejtë? Këta 4 javë, one 6 javë. 6 javë, sa të ka morë mollë një masë shumë ti? Po. Për familje dhe për Kosovë. Qa bërë një zakonisht Kosovë kur veni, a? Jo pëlqen në sen me bo ekstra, apo bësh me nejtë me familje? Me dalë me shëtit. Me dalë me shëtit. Ku keni qa pasë me shëtit? Prishtin, të sheshe, a? Po. Tretë bashkë që shtë të rëmi gjithë në kona? Po, edhe me dojnë që shtë. Me dojnë. Me dojnë? Po. Okej, okay, perfekt. A keni me shku në ajtë dejtë, a? Qa keni me bu bashkë? Keni me shku Shqipnia? Mm-hmm. Kur keni me shku? Hane? Po. Po, prit, a keni me shku bashkë? E mi jo, po, anë ko me shku me babën në Turki. A në Turki, që ti në Turki? E, a për zelëzani që përshem këtë Turki? Jo. Okej, unë deshta me javjep ka një hohe, jenë shumë qëshme, merne, lërësht. Edhe mi u thonë, kalofshi pushime të mira. Edhe, mos arrani, mos i fella atje ndeti. E ti, asë dhe mos i fella? Jo, jo. Asë ti, okej, e, të shëndet, zë kërësht, kalon e mirë. Atja u bëjnë njerë kështët, që shpeja bëjnë këta, qek, qek, qek. Mirë se na erdhe. Po nga tjetra, je mirë si. Mirë faleminderit. Prej kohë po na vjen kështu. Po i bëj 40 dorë. 40 dorë. Si shkalu rrugës? Mirë. A u lë rrugës? Jo, unë me kosu. Jo, jo. Ti je si na lë. Si shkalu? Mirë, shumë mirë. Jeni çu herë sigurisht për me, më sa keni pas 720 na marka. Kë keni pa flajt pa ku më duket. A ju nxoni zumin? Je na mësu se na çu më herë ti. A keni më nejtë se çu më izën këtu sa keni më nejtë? Jo. Ja tre. Ja tre. Çfarë ke japin më tepër? E di çë pyetja na është ju ka bë pak e mërzes me sa keni më nejtë, sa keni më nejtë. Trio. A po ju boj nervoz kur ju vesë në sakin e menajta ju? Një është bëjë. E raport që po më vetëmi. Po e di. Shpesh vi po të është nuk. A s'pë ju vetën të jetër arra? Jo, nuk është problem. Që ju ka morë mollë masë shumë të se e di sigurisht? Për vendinja. Për vendinja. Vendinja, nonë në lojë kam gjollë, okay. Familjen i kam. Nusja dhe me thonë, po të bëjë ka flia atjes, po të merë ka mollë. Nusja në kam bistrukës për valoj, ke ma e zërsh me fart nuk. Po të bëm flia, a s'pë bëm flia burë. Mirë shumë, pas në menajt bëjë shumë, a keni njëtë më shku në akon tjetër, a vetëm kësë? Ka bënë vaki, shkujem se ka kjo pistrukës. Ski qare, se pas ke grunë e shti. Shukalzut edhe në televizion që keni me shku, pa tjetër. Publikisht, e përshëndesim strugën. Falim njerit. Kalom shëtë pushime të kanëshme. Falim njerit. Zëdha mirat, veç më shkoni për javja, për ka një dhurat hohe, kështot me u mbëlsu me më nxez. Ja, vazhdani, urnan edhe ju, edhe për javja për edhe ju. Mirë bafshë, zëdha mirat, kalom shëtë mirë, tëk tëk. Pre cëtë vend në ke ardhë? A ki me nejtjes? Dhe në thonë. Dhe në thonë. Po i bjenë prej sotit një 3 dit. 2. 2. Se ka s'pak sa jere? Allah vesh për me vizitu mama. O s'pak qef pak. Isha Allah bën ma mirë. Po shpesi që nuk është diçka rënë, kështë? Okej. Okay. Se të zanë njëri këtu? Këtu je thujnë Prishtinë. Në Prishtinë. Ka morë modhe në sen tjetër, apo je konë tash frikë? Po normal, më ka morë molle. Për familjartë, shoqnin. Për na e flinë e pizë, se në spëdi atja i kena jo. Jo, na i kanë qelë edhe atje. Alla dje jo kanë qelë. Për rektore. Perfekt. Që të shpis për jau bërë në e gërë? A kanë qelë për pizë rejnë? Jo, i bojnë allë në shpi. I bojnë allë në shpi. A jeni moti në Gjermani? Po, që në janë 22 vjetë. 22 vjetë. Po, në në jetoni me familja atje, me krajtë. A ju kalodh kjo pjesa e udhëtimit jo prej atje në Kosovë, jo prej Kosovës atje, apo jeni mësu me këtë pjesë nuk pe keni problem fare? Herë ashtu, herë kështu. Sa herë apritove?
Kësaj ti udhëtimi. Kësaj shpontan, jo morë, dhe me thonë, mas mirë ti që shtu shpontan. Mas mirë ti shtu. Na jem shpontan, a shqivdoha. Qashtë dënim ma rahat për mduke, si ti pa jena ma spontan. Me plane. Si jena në shqiptar të plane, për mduke. Edhe kur dalëm me bikave, këtu e ke po një gjysore vënuhëm, nëse e loj me ku. A ti në Gjermëni, sështë kështë, së mund është mi vënu Gjermënit, ha? Me rast, e bën edhe atje. Qysh nuk bën, shqiptarjen anë duhet me bëjtë që mund. I kina mësu ka pak. I kina mësu. Po miro, me mojtë terminat, miro që pak. A ki marrë prapë ma sojera, apo nuk kina e valë plani? Po, kismet me fmi. Kismet me fmi, me i pushim. Po, jo me aeroplan, me... Me makin. Me makin, kismet. A so largë është me kërë se nuk e di prizim në njësë? So bën e zë? Prej Düsseldorfit është diko 1900. 1900. Pse me orë, sa orë bënë si njëzë dutra në torë po, a? Jo, ma shumë. A ma shumë, sa? Shumë. Kjo është ma e lasme? Nërë 22-3 orë. Po me familje nuk ka mundësi njëre me orë me aeroplan, se biletat pak shtrajta ka njëre, a? Varë që shi gjanë. Po, po. Varë që shi gjanë. Kur vjen komplet familja, normal. Bak ma shtrajta. Unë po duroj pushimet këndshme edhe tash edhe herën e ardhshme kur dish me familje, i shola nona bëma mirë për shëndesëm, që e nonës një ohoje prej neve, po merë edhe për veti. Faleminderit, ha? Me kafe. Kalofshin mirë, zëtë mirë, suksese. E dorë të pret lali në oborë. Kus në ardhë? Ketë kalla blak, ha? Teze, mirë se në ke orë. Ka orë njipi pas ka dojnë me të pritë? Po, po, jali ngotrët. Sa kene me nejtë e ndërume? Unë e ka me nejtë. Qërë këtu, qërë? Pa ku the, sot rrijet. Te pas ke mas mire për mdoket. Pre cëtë dhe njëri këto? Pe Begrat, Kaçani. Pe Kaçani. A jetë s'ka problem. Unë e pëturaj pushimet këshme, mu e tra pas ka me si të flija pite. Unë e këmë marrë pjamë e rikës para kësojna. Para kësojna? Po dhe këmë dalë me pritën. A pishet, pas ka dalë mutra, s'ka pritu me t'pi pëtës pjamë e rikës sa një. Pjamë e rikës ka ordën dhe ka dalë me më pritën. Inshallah veç kalën i pushimet mira, njibin e pasën e të mirë, gjatë mirë se ju dojnë. Martu njibin kjo. Hajnë të përra, ti për martu është, ha? A vlo, hajnë i shodha e ngrej, a i martu të? Hajnë në vitin e kalium. Vitin e kalium, hajnë të përra. Eshtë të thonë, dishka pës për thamë përra. Hajnë të përra, hajnë të përra. Pas ke ngrej komë në qatë. A ke ofërra. E që ka një hojë prej meje, me kafe. Që anë i marrë për të tretë. Merë ma shumë bile. Masë të pas ka ongërë, merë aje dhe këta. Kalumë shëtë mirë. Zëtë mirë, tukë të eze, kalumë shëtë mirë. Gjithat mirat, kalumë shëtë mirë, tukë tukë. Po mirë zë nga jërë dhe. Faleminderit që këshisi. Shola, kalën i sa ma mirë këtë arë pushimi. Për cëtë dhe anë këni? Për Gjermanisë. Për Gjermanisë. Jeni lotë shumë sot, jeni që unë tre karat me shku në rëndë. Sigurishtë, sigurishtë. Pse me një të natje? Jetuj në një jetuj momental jetuj më Hollandë. Në Hollandë? Oke, jeni më të atje a ju? Po, jeni që një 5-6 vjetë. 5-6 vjetë. Për para e një konë në? Në Itali. Në Itali. Emri se e kejnë? Ulibera. Ulibera. Sa kime najtë? Ma i të në këmë, sa kime najtë? 20 vjetë. Pas të me najtë bëja gigatë? Jo, gatë. Pëja leka omëllë këtu? Ja, ma. A kime shku nëjtë dejtë? Kismet. Kismet. Ku dënë me ikë? Halo pik pyjtje është. Halo pik pyjtje. Cëtë venje në këtu? Mitrovic. Mitrovic është. Mitrovic ali e më dhëne. Na ka kam vendaz. Për dëfë kam... Qërë më jam në këne? Hasone. Hasone. Po ku shërët pas në tash? E, pushimet këndshme. A jeni bashkë Mitrovicës a në i rëthinës? Jo, jena nëse me originin jena pak ma Peshoz Bajgorës. Peshoz Bajgorës? Ka... A i restorant i shperë e jam... Nëjse, veni mirë është. Në qytet, merë dhe në një se jeni kalablak atje, se tojnë tani pëse kemë morveç për vete. He, rruga e mbarë, pushim të këndshëm, kalofshit sa ma mirë. Prët një mëjone, prët. Kush ka orë për jashti? Ashtë që këtë qënë, ashtë e jemi a që këtë, ashtë e jemi a që këtë. Alfin, cëla ashtë e jemi a? Kus në ka orë për jashtë? Që gjitha kote. Për cëtë vena këni orë? Motrat pas ka orë, da? A ka ke këzu? Që të ka ljubë vlovë mi pru? Për gjobë ishë më orë në më në orë për. Për cëtë vena këni orë? Osë në Brykut. Ku është në Gjermani? A këni me nejtës? 5 jo. 5 jo. Që dërë me bu? Më pushime me familja po? Familje, më shku pak në deti. Ku dërë me i këndet? Shqipni.
Flia ta bëbën i vetë atje, po ja u bëjnë këtë? Vetë atje e kona i bëjnë. A bëbën momi flia ta? Po. Po, po... A pite, me s'ka i ki maraj? Qyshtu normal. Me spanaq, ha? Sigurisht. Inshallah kalen e pushimet mira këtu, dhe ju presen mirë këta. Që ka një hohej mere për krejti, sa janë 1, 2, 3, 4. Që këtu qika ti morin vetë? A një gëzu që i një ordjo? Apo gëzoni që keni mi po familjen? Ua, që ke emri të bugrose? Lisa. Qysh? Lisa. Lisa, fare emri të bugrose. Paske mere një hohe e zamër, edhe kalon mirë të familja këtu, edhe knaqën në Kosovë. Ha? Kape mirë, mirë, bravo. Hajde, cak edhe njerë, cak e. Ciao. Malak të hofë. Shnesh. Hey!